Musliman, instaloni kalendarin e muslimanëve. Ju mundu me jau sqaru në këtë formën, po besoj që secili prej juve e kuptoni, nuk kam nevojë me fol ma shumë. Ju mundu dy herë me përsërit që me pati këto që është bëhet, po unë e di që ju jeni ma eksperta se sa unë në këtë lami. Subhanallah, edhe ata që e kanë marru këtë telefon e din edhe e kanë shkru që kjo është kalendari i muslimanëve. Alhamdulillah, është mundësia zgjedhë në telefonat e ju edhe bane e instaloni në telefon, e keni kalendarin e muslimanëve, shkon tani te kalendari e këshyrë cila është data sot me kalendarin e muslimanëve, spaku në vetat tona me na po Allahu Azza Jall që na dojna me pas kalendarin e muslimanëve e nuk dojna me pas këtë kalendarin pas lindjes të Krishtit, edhe pse na u ka imponu, po qa me ba, Allahu Azza Jall na lehtësof. Që të është në fund këtu ku të shkruan se cila është data kalendarin e muslimanëve. Allahu Azza Jall na lehtësoft e na bëft prej muslimanëve të mirë.